Alo? A. Puși dorst. Ce veni hai? Va bi putin pe administrată stati mure. Ok. Ok, falemnderit shumë. Falemnderit. Qajnë tatimet? Tatimet jënë paret, obligimet që i paguim për me pas një shtetë matë mirë, matë furtë. A ta të tërën që tash me pagua? Tërën me akujtu që ka ardhë koha me pagu tatimin edhe me me informu për dëshëbime të reje. Tash për që mund jëmë të e deklaru tatimin në internet. Hec kam nevoj me shku në bank, se krejt në internet i kry. Pse s'ki qef me shku në banka? Kam qef, mërë, kam qef, së puna ty. Aljar, ma jef telefonin. Telefonin a? Po, mërë, po, mere. Dhe dyer po. Tani më mund ta deklaroni e paguani tatimin përmes internetit duke shkuar në edeklarimi.otk.viz.ks.org.